Mirëdita, Rinesa, mirë se erdha. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Nita, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, Gonxhe, ty, përshëndetje, krejt shikuesve, se sot se kom pas rastin me i përshëndet heq, edhe përshëndetje, musafirës si me Rinesës, që për ata që nuk e njojnë, është një influencere, është një dizajnere e re, por shumë e pëlqyer edhe ndjekur nga shumë njerëz. Rinesa për ndryshe është mushatare me mu, kemi qenë edhe në shkollën e njëjtë, dhe që atëherë ka pas një stil shumë të veçantë, e ndërka që tash po e ndjek ëndrën e saj. Hajde ta shohim stilin se bashkë do dash me të pas, se nuk mujta se pas pantolla si kam shkurtuar ajo, se diam kanon. Si ke shkurtuar ajo, ka vetë edhe një shkurtu. Jo. Pantollat ke mujtë mi vesh një partake. Apo te ke ditë më jo, njëri patika, më shumë. Njëri patika, vetë. Edhe e kom vesh një korsa që e kom bu vetë. Qushtu? Po pak ftoft e pëmbo ajo akme për mi. Po, s'ki faj se pak ftoft, edhe pëse në studio se kemi, shumë ftoft, mirë po, ne mundohemi me u ambientu edhe me kohën jashtë. Sepse të pak të nështë edhe një ide, se që kam e veshë i kusë e tonë. Unë nuk e kom sensin e kohës që është e keqja. A jo si kja? Ishtë nuk e kom shumë të që mu verë. Një të në ki shoqe edhe nuk e ki sensin e kohës. Ishtë nuk e kom sensin e kohës. Kom qip me verë diqka ma të hollë edhe ma ndi diqka pak ma të rashë për mi. Do me thonë për ty nuk ka rëndësia është djela, shia, është borja është. Ma të arë se në dimër shortës, kësha më vitë me vesh, po jo që asë shumë. Nuk e di pëse, po nuk është edhe fëmi kërë jam konë, gjithë prendë. Nuk kanë kritiku se prej fëmi, pikë dimre të në me kësi ma i cëtë hola, të këtësujat. Po, do me thonë që kjo është stilët. E sensin e kohës a e ki në dizajnë që i ke kryu të? Po, në dizajnë që i kam kryu në, inspirimin më të madhe kam prej kohëve të kaluara, kam qef mi modernizu që ato sarë mi prun kohën e tashme. Nësë nuk e di nëse regjia mundet me në lëshu këtu pamjet e Rinesës që i ka bo korsetat, i ka bo në formë faktikisht inspirume nga goblemat, tash besoj që nga dalin, është diçka shumë interesante, goblemat dikur që janë përdorur si mjete zbukuruese për shtëpit, kjo i ka vendos në korseta, qysh erda jo ide? Kështu është Rinesa. E kom pa dikun ma herët kështu në Instagram, një vajzë, që i ka punu, i ka bo dhe veshe me qasi goblena, po ato jenë si materiali kështu ma gjatë atë punume. Edhe ma ndi i kom pa në shpe ashtu që i kom disa, e kom thonë, ajtë vishë të provoj një, që shpadelë, edhe ma ndi më ka pëlqy te për shumë, edhe u pëlqy edhe prej njerëzve tjerë te për shumë, edhe përsa ato e tani kom vazhdu me bo ajo edhe modele, i kom ndryshu pak. Do me thonë, më përgjithsi inspirimi ju ta mund ka qenë prej atyre. Po, dhe më ndi prej qasaj, tani vëq e kom kryu qatë identitet brendit me bo të sane që jenë pak ma vintage, mi modernizu për, po me ndoj për kuën tash. A i lenë dikoj të rolë banë shtëpe pa ja modifiku pa? Jo, edhe të mijat e kom zakon mi prej, mi bona i sanë gjithë e kom pas. Edhe Barbit, kështu kërë e më kom fëmi, gjithë i kom desh, ja u kom bo te shatë vete, i kom vesh, për qatë atani, që shëkan të njerëzune, prej filimit, prej fëmi e kom di qa du me bo. Dhe më thonë, e koha me të lindon. Me të lindon e ki. Së shëdi me bo dhe që këtë. Tash, pësoj që je tu e përmende që e ki gati një koleksion që pëdën me realizu, a ka të bëjë edhe ajo me të kaljumën, se na po e shojmë që ta gjithë shka po këthejët edhe po inspirojmë nga e kaljuar, nga moda që ka qenë, ta shpo përna të regonë ma shumë për këta që në këtë. Po, për që të arsye, ide shumë e mirë për me bu qatë identitet të brandit, se one mundem me shti kotë ndryshme. Mujnë një shti vitet e në djeta, vitet e të djeta. Që ako gobleni për ndryshe se mu pas ka ikë? Êshtë shumë i bukur, a i korsat. Shumë i përqanë. Rinesa. Fajndirit. Edhe për qatë arsye, tash për këtë koleksion që kom e bu tash, e kom vrej që kam e qenë trend vitet e të djeta dhe po hinë shumë sanët me ngjyra. Edhe pëse une nuk kërshë jem fanë se shumë e madhe në gjyrave në garderobë tamë, veç të i ratë zezë ose në hutralje kam, po në që të koleksion kom fillu me lujt pak me në gjyra dhe shumë bukër, po doko në nëzë po mërës me në qitë. Oke, me nëzës po prisim edhe na. Po këthejmë tash të këpjesa e Instagramit, une kom po aty sa shumë kite influence të kë njerëzit, edhe sa shumë e kom po për mes atyre pytjeve që i qatë në Instagram, sa shumë njerëz e kom po influencojnë nga te. A mundesh më në tregu si është kjo pjesë që shke më rideri të që kjo ashtë e fështirë me mbajt edhe punën Instagramit, se dhe Instagrami do në këgja punë, po edhe punën djetën kome i kriju dizajnet e tua të veçanta. Une
E kom pas ma përpara një Instagram, gjithë i mundu me bu fotot bukra, po ma ndi e kom mbyllat atë Instagram edhe kom hap një tri, shumë për mamët, edhe kom fillu... Aktualisht u kyqa tek Instagrami i Linesës. Edhe kom fillu shumë mëtë, ndështë atë në 2018, kom fillu mi përshtat fotot njona me tjetërën. Ajo është pjesa më e vështirë. Po, edhe më ka shkaktu pak... E obsesu me jo masa asaj, se une me bu me bu një foto shumë të bukër me dojnë, nuk me me qitë nëse së më shkojnë me foto në kalju me gjithësysh, duna me përshtohet. E kështu fotot e bukravi që kom pasion mi bu, më pëllqenë shumë fotografia, edhe kom qemi në shqyzu që atë ko kur vesh në amirë, se gjithësysh të nuk dokna. Na po të shojmë, nuk dokë. Fotot mi bë një dashre, me shumë pritesë, po eshti. Me zara, a ka dita e kem sute? Ka ditë se ka është shumë detajistë kështë denë, veç ka qef kur s'ka njerës tjerë se kompleksohet. A po? Ka qef veç kërë është vetë. Krejtë kërë. A po që e keni mundi me pas në njerë problem për shkakt fotografive? Tu ja, bo bëma një foto, jo bëma tje, jo bëma tje, jo bëma tje, jo bëma tje. Po më ka ndodhë me shku dirit e lokacione, se e veshën e ndreqën edhe ka pas njerës ma o t'lut në avisht për ca shku njerës të sëmë e dajme të po foto. A në se kam probleme që me pas, jem suzdi. Se kam, po mendoj kur se kam pas kështu problem për njerës vetjerë. Edhe pse vetë me po adikon të po foto, adi që ka një shakë shakirë, ja kësha po shumë bukër. Ose unë ja kësha bu, hej, unë e di me t'i bu ma të mira, vë dhe me t'i bu. Se më ka ndohë. Më ka ndohë të bu njerës dhe foto në rrugë qështë. Edhe mi a bu shumë të mira, dhe me thonë, nështë a foton që ti për veti s'ke mujtë me realizu, mi a bu dikuj tjetër. Edhe shoqet qështë. E ki këtë problemin e shoqeve. Besoj që ta shkush është nga ndjekë që jenë matreja, që e kuptojnë, që jenë në botën Instagramit, nga kuptojnë edhe këtë në punë e kena këtë problemin. Bëma një foto jo së mdullje mi e të unu me gjithë, sidomos kamermanët veç na ikin prej, veç mësë më nga po se kanë shumë problemu nga bu foto, i kena ljotë, nuk kanë fajkë. Unë e kanë probleme kamerman, unë duke që ju zdeni me bu foto. Ape të gjoni, Linesën? Se ju keni qef, ju kërë e bëni një foto për shambull, keni qef me ka pamjen pak ma shumë, e ty diqyrë si janë, ashtë të. Unë e kom qef, unë e me konë mes. Me konë pjatë parë, Linesa. Qire nuk e ka shumë keqë, Linesa. Shumë e vërtetë është. E vërtetë, keni qatë sy për ma shumë pamjen. Edhe unë, kur i thomë dikuj prej kolegëve me mbo foto, thotë, ta këmë bunit super foto. I thomë, që kjo foto mundet mi marë veç 128 lajka. Se veç ata shoshnia jote mundet me kuptu që qa ki dash me tregu me këtë foto. Jo, qika që këmë dash me shfaq robat e ditës që këmë ndos me i vesh në foto. Apo nga të regon, kemi pas shumë dizajner tjere dhe paka shumë nga kanë të regu se qka ma shumë po vishë tash, qa po shkona mundë shumë të regu te qysh inspirosh, qysh qosh një ditë dhe qysh e bën kombinimin, që me pas ma tete dhe vajza që po nga ndikin sot për shambull për shojnë shi, une kur ka shi pritoj mu do bukër, pritoj mu vesh nga i sanë shumë mirë, vështë tom hajtë qatë qatë kape. Une... Si krejt një arsirë më do këtë ma shumë prej disponimit, më varet edhe qysh që është më në gjithë që apo du me vesh. Kom rrasi që ka njerë i vesh edhe sanët e babit e më këmish ata diqka, se më pëllqinë sanët që janë pak ma gjona, ose që kanë premje ma shullore, që ka kish se cilën kohë, se cilën sezon vjen një trend i ri, por në mendoj që trendet shkojnë e vinë, dështa mund është me inkuadru diqka prej tyne, po jo komplet mu bo në trend. Në mendoj që gjithë mund është me mbajt një sen klasik, një diqka që nuk del prej modës, po me ljujt me njyra tjera. Unë në fëtën që ke maherët i pata një par pantola gjelbërt, e që shtash maherët si në vitet e të djeta që kanë qenë veshët me shumë gjyra, edhe tash ka fillu me hinë mocra, edhe në website Zaros ose në dizajnerët e tjerë mundeni me po atash gjithë shka është u bo me njyra, edhe po prape kom vesh që të tranqko që është diqka klasike, edhe një ma i zbarë, po ja kom thyvi me qatë okshë, që vish mundeni me inkuadru ndë një sen që është ma trendi, po gjithmon me mbajt sen tjera pak ma klasike. Ku inspirohet Rinesa? Inspirohem në Instagram. Ndo një personaj ose ndo një markë? Inspirohem, më pëlqin marka ndryshme, mu i me thonë që ta Jacquemus është on top, më pëlqen ti për shumë, e thash edhe mahirët që inspirona shumë kote më parshme, më pëlqen ti për shumë veshët që jenë vesh për para, edhe stili për para,
inspiruam prej në shpe femrave që i kam shpe se jëmë rritë në qatë frymë, ku gjyshe a mami kretë jënë gjithmonë jënë veshë bukër, gjithmonë jënë dreqë. Kur një herë nuk e kom pa gjyshe në tamë të udo keqë, a i dinë që ajo edhe me shku me blikë bukë, kompleksohet edhe veshë në ajë santi për mirë se rrugës mundet me më panë ajë kush. Shumë mirë me pasë këto. Po na edhe një... Këta i këta persona që e bukër të bukër edhe ku shkuaj me blikë bukë. Edhe me pasat vullnet, do me thonë edhe më konë në moshë. Edhe është asi tipi që me më patë u dalë, e ka një palom një harë në gjendë, dikone edhe veç me më pëshi. Që të këmirë se pas ke kuros mirë, që të fati ka në kërë? Ajo, do ashtë me qenë fjesë e jona, se nuk e ke marë edhe gjyshë nësatë. A, na pëntoj që kime s'il, jave starshme, jave tarshme, kur do? Po, e s'pramte. Po, e s'il, se gogja karakterë është. Lutje publike, gjyshës të rinesës, të presim në emision në mëngjestit. Me shumë qepë, se jo me kryu në historie, me pas e qëfar garderobe ka pas në të kaluarën. Me siguri ka dhe ato robat e vjetra dhe bestoj që personat e tilë që janë shumë të pasionumës në mos pas modës, i runje dhe ato runje. I runje, vërtet, shumë e vërtet. Bile dhe tash, kur në drënë sezona, zakonisht, kur i qesë për shumë të ishat e verës, e i këshyri disa roba që si veshë i mothëm, adin ti heki, ti qaj dikon, e mami që në të kam ju këthi moda që sa e tjetë e gjuj. Gjithë mundohet adin të sene kështo me i rujë, se gjithë mund i këthet moda. Po, tash për këto po besoj që jetu e realizu koleksionin e rria, ka me pas vetëm korseta, ka me përshi edhe diçka tjetër? Jo, unë korsetat i kom pas ide gjatë pandemisë, kom fillu me punu kështu pak, se të isha me qi diçka që për me mjof njerës pak ma shumë qka jem të bo, edhe veç kom, ma ndik, më kam bet, ashtu kom vazhdu me korseta. Korsetat e kom vendu se zdu me i hek kor, prej brandit tam edhe gjitho koleksion që i qëllë gjithmon ka me pas një korset, mirë po tash po du me hi edhe me tesha tjera, me do fustane pak ma verore. A ka me pas tesha ma shumë të përdetshme, apo ma shumë të... Po me ndoj me i përzi pak prej të dyav, po me ndoj njerë me ardhme një koleksion që jënë me tesha pak ma përdetshme, edhe ma ndoj mi bo disa fustane pak ma elegant, si special edition, diqka që është. A kime, si goblemi që ka qenë herën e gallu me përfshin këj koleksion diqka tila, më nëshmë në erë nëj hen diqka. Po, e thash edhe ma herë që është inspiru më vitet e të djeta. Dhe me thunë ka me pas mang pak ma të fryme, me njyra, po ka me pas edhe goblem prapë. Faleminderit shumë, Rinesa. Faleminderit shumë. Nita, Rinesa, faleminderit shumë që ajsohet to informacione, fotografi dhe besoj shumë këshilla edhe për shikuse tona se që është me u vesh, uron të kemi inspiru sa të pak. Faleminderit edhe ty, Gonxha.